Ne, nuk kemi fëmi të çuditshëm. Ne jemi fëmi të zakonshëm, që po kalojnë çaste të jashtëzakonshme. Këto që po bien, janë lëvore ëndrash, dhe nuk shikohen. Ato bëhen të dukshme vetëm nëse emri juaj ka dy zanore. Akrepi orës tuaj ndalon dhe lexohen pasi spërkaten me dritën e hënës. Edhe unë që ju kujtoni se më shihni, jam njëra nga këto lëvoret e ëndrave. Rashku tu dhe u përktheva në figurë. Tamam, në të qytet të çuditshëm, një tren studio dhe një hënë të ngjitur në Pirun. Dua të kemi një orë lëre që të regon mendimet që rjeti në kokën time. Dua që ëndra të kemi në videokaset. Dua një akullore që kur e ha, mëson të gjitha mësimet pa e hapur librin. Dua të kemi një parukë që të bën sy të bëj qelli. Të gjitha këto ëndra ka vetëm një vot ku mund të bëjë realitet. Në stacionin tonë. Në këtë vend, çdo gjë incizohet, çdo gjë ruhet për gjithmonë. Se trupi njeriu ka nevojë për 0.0008% hekur.
po thonë se duhet ta dhejmë pa tjetër se kush është ai famtir atje. Kush është ai? Kush është Stomaku ma për zjetë. Këtë zonë do t'ashtë t'yve, do t'atpisë në nga. Të zonë jam se herëni, nga sëri veritmi. Më zonë i gjohën time. Fjuk, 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 shli. Gabo, pliza, nëse a frirë duat të hata një. Përshëndetje, fëmijë. Përshëndetje. Ajsi, sa të shkojnë këto flokët kështu? Angela, ti duhet ta dish që çdo njeri është si emri që ka. Boni, filmi që sheh ti në ëndër çdo natë do të jetë filmi yt i parë. Giulio, edhe unë flas gjuhën tënde. Ajo është gjuha që flasin të gjithë fëmijët kur janë të vegjël. Kela, mua nuk do të më gjesh dot në enciklopedin që mban poshtë jastëkut. Gersi, baba yt do të të blej një fizharmonik. Thuaj që ti do një kitar. Jurgen, nuk është ai baba i tënd pse ka qenë futbollist rezerv me Lushnjë. Por mos i thuaj që ta tha shumë. Johnny, nuk je duke parë ëndër. Beso më shumë. Rinjaldës, kush ta ka vënë emrin? Ata që shpikën shkronjat edhe librat. Nga na njëti? Unë i njohë të gjithë fëmijët. Ata kalojnë këtu të gjithë. Sa e bukur je. Po si ka mundësi që ti fluturon? Sepse jam muza që mbjell fantazit e fëmijëve. Fantazit dinë të gjitha të fluturojnë. Babim është më i fortë gjithëve. E rre do t'i atë? Kur ka qenë i vogël, edhe babi yt ka patur nevojë për mua. Sa vjeç je ti? Mosha ime nuk matet me vjet. Ajo matet me numrin e fëmijëve që besojnë tek unë. Un jam 500 milion e 43 fëmijë vjetër. Ulë matë komëtë? Ta përkthej. A vdes ti? Po. Por ndryshe nga njerëzit që vdesin kur mosha e tyre rritet, un vdes kur ajo zvoglohet. Unë vdes, kur mosha ime shkon zero.
njësh. Po nesër, kur unë të zjohem? Se kur zjohem laj dhëmbët, se mikrobet ato presin, të bëjmë bathore të këdhëmbi një syrët. Sepse quajnë të syrët, se unë e kam parë, dhëmbët nuk ka sy, sy ka vetëm njerëzit e kafshët, dhe mikrobet nuk shien me sy. Ato ishte të dinetisti me mikroskop. Ati! Rar! Po duja vetëm të thuja! Po nesër kur të zjohemi, ato të shojmë prapë të? Mua në qofë se më ke parë një herë, do të më shohësh gjithmonë. Po pse s'të kam parë në shkollën ty? Sepse ti nuk beson të këndrat. Ma dje ti, edhe tani, nuk i akoma i sigur që më shëhë. Kushe ka ndërtuar stacionin? Fëmijët. Ata që kanë qenë para jush. Ata që do të vinë pas jush, edhe ju. Kushe rregullon çatin, kur prishet? Aty ku ti sheh një çati, në të vërtet është një qiell. Aty ku sheh një qiell, mund të jenë bishta sirenash. Dhe aty ku dëgjon një siren, është pusi ku kanë mbyllur të bukurën e dheut. Dikush sheh aty një orë. Dikush sheh një re. Por, ndoshta, ajo është porta e pasme e kështjellës së magjepsur. Sa bukur! Po e min emrin që më të madh ka. Mbi emrin se sa emrin. E ke takuar ti Kripnjallës Slim Shady? Po. Kur ka qenë fëmi i vogël, atëhera ajo ndëronte të bëhej shofer autobuzi, edhe i pëlqente shumë të qëndiste. Si babim, edhe ai veti që pçorapet. Ti e djalë apo vajzë? Se çdo njeri ka gjenet e veta të veçanta që transmetohen përmes kromozomeve. Po ti, si i ke kromozomet e tua? X dhe X apo X dhe Y? Hë pra fol. Unë jam ëndër. Dhe ëndrat nuk janë as vajza dhe as djemë. Janë thjesht ëndra vajzash, ose ëndra djemsh.